Përshëndetit të ndëruar shikues të televizionit 7, është ky edicioni i lajmeve ekspres në ora 13 dhe këtë edicion po e nisim me një lajm që sapo ka arritur. Para pak minutash kam përfunduar takimet e ndara në Bruksel në mes të emisarit të posaçëm të BE-s për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak me palën kosovare dhe atë serbe. Lajçak fillimisht u takua me delegacionin serb i kryesuar nga kryenegociatori Petar Petković, më pas edhe me delegacionin e Kosovës i kryesuar nga guvernatori Bankës Qendrore të Kosovës Ahmet Ismaili. Nga Banka Qendrore e Kosovës për të shtatë kanë bërë të ditur se janë të gatshëm që të marrin pjesë në këtë takim. Banka Qendrore e Republikës së Kosovës i është përgjigjur ftesave kur janë të nevojshme për takimet e tilla informuese, siç edhe ka bërë në vazhdimsi edhe me prezencën ndërkombëtare në vend, thanë një ditë më parë nga BÇK-ja. Ndërsa zëvendës kryeministri Besnik Bislimi ka shprehur kundërshtimin e tij ndaj kërkesës zyrtare të Brukselit për çështjen e dinarit, me arsyetimin se kjo temë nuk është pjesë e dialogut. Kur do të duhet të ishim në rrugën e drejtë të zbatimit të plotë dhe pa kushte të marrëveshjes së Brukselit, shënojmë një vit nga dita kur u dakordua ajo dhe Serbia ende refuzon ta nënshkruajë rrjedhimisht dhe zbatoj marrëveshjen. Përkundrazi, përgjatë kësaj periudhe njëvjeçare, jemi përballur me shkelje të Serbisë, skalimet e saj në teren, në refuzimin verbal dhe zyrtar të marrëveshjes dhe qasjes së vazhdueshme destruktive, ka shkruar Bislimi në rrjetin social Facebook. Ministria e Ekonomisë Artane Rizvanoli është thirrur sot që të raportojë në Komisionin Parlamentar për Ekonomi, Industri, Ndërmarrësi dhe Tregti lidhur me realizimin e projekteve të ministrisë për vitin 2023 dhe planet e ministrisë për vitin 2024. Po sot në Komisionin për Mbikëqyrjen e Financave Publike ishte i ftuar të raportojë ministri i Infrastrukturës Silibor Naliu për të rreth prokurimeve të negociuara pa publikim të njoftimit për kontratë në Ministrinë e Mjedisit, Planifikimit Hapsinor dhe Infrastrukturës në vitin 2021. Në këtë raportim, ministri Aliu sërish ka munguar duke ngjallur debate mes opozitës dhe pozitës, konkretisht mes deputetit televizjes së vetëvendosje Alel Thaçi dhe deputetës së AK-s Albana Bytyçi. E ndjekim një pjesë të këtij debati. Sikur unë të isha ministër, nuk isha orë në këtë komision. Po shihet që vazhdimisht nga fillimi i mandatit, ka qenë target i opozitës dhe disa medjave, zotri ministri Libor Naliu. Këtë kjo pëndodhë për arsye se dikush është mësuar të blej tuka nga shteti me 50 euro orin dhe t'ja shetë shtetit për 5.000 euro orin. Nuk më ka shkru fjalimin, nuk më ka shkru fjalimin, nuk duesh kjo se gabim e ki shkru me për bes. Gabim e ki shkru. Po, a ka ndodhë që... Gabim ta kanë shkru fjalimin të cilin ti po e me zërë. Që kisha propozu, me që dorën e më shkru bota la vergji, e me votu e me që raportin në sans. As edhe një herë, as edhe një ditë, as edhe një javë nuk është ndalu procesi privatizimit. Po vazhdon procesi privatizimit, mos manipulo. Shkojmë tani në Tiranë, atje ku sot po mbahet një takim shumë i rëndësishëm sa i përket politikës evropiane dhe sigurisë evropiane dhe të Ballkanit Perëndimor, ku do të mbahet samiti për Ukrainën, dy vite pas nisjes së agresionit rus në këtë vend, edhe ku pritet të jetë i pranishëm edhe presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky. Samiti i Ukrainës e Europa Jugëlindore do të zhvillohet në datat 28 dhe 29 shkurt në Pallatin e Kongreseve, ku do të marrin pjesë 13 shtetet e Europës Jugëlindore të përfaqësuara në nivel kryeministrash. Kosovën në këtë samit do t'a përfaqësoj presidenti e vendit Vjosa Osmani, kështu ka bërë të ditur Bekim Kupina, këshilltar për media. Pjesë e këtij samiti përmes një videomesazhi do të bëhet edhe presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan. Për këtë ngjarje historike pritet këtë siguri të madhe drejtori i departamentit për rendin dhe sigurinë publike Rebani Aupi në një konferencë për shtyp nga policia e shtetit në bashkëpunim me gardën e Republikës dhe me agjencitë tjera ligjzbatuese, ka hartuar një plan të detajuar masash për garantimin e rendit publik para, gjatë dhe pas aktiviteteve që do të zhvillohen gjatë këtyre dy ditëve.
E para nisjes këtij samiti, presidentja e vendit Vjosa Osmani, përmes një postimi në rrjetet e saj sociale, ka uruar presidentin e ri të Hungarisë, Tamas Sulyong. Osmani theksoi se mezi pret të rrisë bashkëpunimin Kosovë-Hungari. Ju uroi suksese në rrugtimin e shenjtë të udhëheqjes së vendit tuaj dhe mezi pret punoj me ju për të rritur bashkëpunimin Kosovë-Hungari, ka shkruar Osmani. Po sot, presidentja Osmani ka njoftuar se ka zhvilluar një bisedë telefonike me presidentin e Turqisë Recep Tayyip Erdogan, të cilin e ka uruar për ditëlindjen e tij. Po në këtë telefonat, sipas të parës së vendit, është diskutuar edhe për marrëdhëniet e shkëlqyera bilaterale dhe lidhjet në të ardhmen, duke shprehur vlerësimin dhe mirënjohjen për mbështetjen e qëndrueshme të Turqisë qarshi Kosovës. Do të ndrojmë temë dhe do flasim për një raport të policisë së Kosovës, në cilin thuhet se një burr është rrëmbyer dje në Prishtinë. Bazuar në raportin 24 orësh të këtij institucioni, bëhet e ditur se një person ka lajmëruar shokun si të rrëmbyer nga një person i panjohur. Sipas tij, dyshohet se miku i tij ka dërguar në një mal afërsi të Prishtinës. Gjithë kjo ngjarje ka filluar në rrugën Fadil Vata në kryeqytet. Më pas, personi i rrëmbyer është paraqitur në stacion policor dhe deri tani nuk ka të arrestuar. Policia sot dha edhe detajet e tjera rreth aksidentit me fatalitet që ndodhi dje në Prishtinë, konkretisht në rrugën Agim Ramadani, ku vdiq një 26 vjeçar, ndërka që sipas këtij institucioni lidhur me rastin është arrestuar një grua dhe e njëjta është dërguar në mbajtje. E dyshuara femër kosovare duke e drejtuar veturën e saj ka goditur këmbësorin mashkull kosovar i cili si pasojë lëndimeve të marra ka ndruar jetë. Vdekjen e viktimës se ka konstatuar mjeku kujdestar, ndërsa me vendim të prokurorit e dyshuar është arrestuar edhe është dërguar në mbajtje, ndërka që trupi i pajet është dërguar për obduksion, thuhet në raportin e policisë. Ndërka që në komunën e Gjilanit, institucioni i sigurisë policia Kosovës ka njoftuar së është vërejtur një person që dyshohet të jeti vdekur në bodrumin e një ashensorit të një ndërtese në rrugën Gjilan-Kamenicë. Lidhur me rasin është informuar prokurori shtetit dhe gjitha njësitet relevante ku me urgjent skandal në vendin e ngjarjes, ka thënë zëdhënësi policisë për rajonin e Gjilanit Ismet Ashani në një përgjigje për kallëzo.com. Sipas zyrtarit, trupi dyshuar pa shenja jete ende nuk është identifikuar për shkak të rrethanave në vendin ku është gjetur. E me këto pamje emocionuese të Argentinasit, po e mbyllim edhe këtë edicion informativ të orës 13 për një edicion më të zgjeruar, ju pres në ora 15. Mirë mbetshit.